fillimisht për dorëheqjen e njërës prej gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, a do të mund ta çojë në kolaps kushtetuesen kjo dorëheqje dhe për sa kohë mund të zgjidhet antari i 9-të, më pas për të shkuar tek zgjedhjet e 2025-s, pasi këtë sezon ato do të jenë kryefjalë, lufta e të gjitha partive për mandate. Kam kënaqësinë të kem në studio zonjën Klotilda Ferhati, deputete e Partisë Socialiste, kryetare e Komisionit të Ligjeve. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhët në NAU. Agron Shehaj, deputet i Parlamentit dhe kryetar i Partisë Mundësia. Mirëmbrëma zoti Shehaj, mirë se erdhe. Ylli Manjani, jurist. Mirëmbrëma Manjan. Dhe Lorenzo Vangjeli, gazetar analist. Mirëmbrëma Lenci. Mirë se erdhe. Po nis fillimisht nga ky zhvillim i fundit. Manjan, a mund ta çojë se pak e pazakontësh dorëheqja e një gjyqtari që në fakt mandati i mbaron në vitin 2028, në 2019 është votuar. A mund ta çojë në kolaps një herë fillimisht? Jo. Kushtetuese? Jo, sepse për ta shpjeguar, antarja e gjykatës kushtetuese qëndron detyrë sipas ligjit paktën derisa të zëvendësohet. Ka një rresht tek ligji, ka qenë gjithmonë ai rresht, dhe aty është edhe te ligji aktual. Që gjyqtari i gjykatës kushtetuese qëndron detyrë. Pra në kuptimin, nëse është frika që bëhen apo s'bëhen numrat për shkak të kurumit, kjo frikë ligjërisht numri tek i 9 anëtarëve për këtë arsye, pra që në një rast barazimi nuk ekziston. Praktikisht, derk qof, ku diun vdes dikush është tjetër histori, po dorëheqja nuk është pengesë që zonja të vazhdojë detyrën derisa të zëvendësohet. Duhet të shkojë diku në një procedurë minimalisht 3 muaj. 3 muaj do zgjasë. Ja do ta pyes edhe zonjën. Derisa të zëvendësohet. Dhe pastaj vazhdon procedura normale. Nuk besoj se është problem ligjor, pra ligjërisht është zgjidhje. Pra nuk e çon dot në kolaps me pak fjalë. Jo, nuk e çon kolaps. Jo. Okay. Edhe sikur të ishte vakum, prap nuk e çon kolaps. Pse? Ekziston edhe një mundësi teorike. Pra nëse do ishin 4 me 4 në një rast votimi me 4 me 4, shift, zakonisht ekziston një mundësi teorike që ndahet vendimarrja 4 me 4 dhe s'ka vendimarrje, por këto janë mundësi teorike, pastaj mund të hedhësh si duash fall, por ligjërisht kjo është e zgjidhur, nuk është ndonjë. Okej, okay. Zoti Shehaj, për ju ky zhvillim dorëheqje për arsye personale apo e shihni ndryshe? Unë nuk kam ndonjë informacion më shumë dhe nuk mund të spekuloj mbi një vendim të një antare të gjykatës kushtetuese. Di të them që gjykata kushtetuese, me që po flasim, Parlamenti i Shqipërisë sapo votoi për herë të tretë mos dërgimin e mandaj e papatyshmërisë kërkesës për papatyshmëri të mandatit të zonjës Gjaçka në gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka marrë një vendim skandaloz para 2 vjetësh kur në vend që të shprehej mbi papatyshmërinë e mandatit të Olta Gjaçkës, i kërkoi kuvendit që të rivotonte dhe t'ia risillte kuvendi. Me pak fjalë që ta kuptojnë edhe qytetarët, ka një para dhe një pas atij vendimit. Para ti vendimi, vendimi i kuvendit ishte thjesht një formalitet, sepse si të pranonte kuvendi, si mos të pranonte kuvendi, një grup deputetësh i drejtoi 20% të deputetëve, ju drejtoi një pesta, ju drejtoi gjykatës kushtetuese dhe i kërkonte shpalljen e pavlefshme të mandatit të deputetit të cilit i cili akuzoi se kishte përfituar fonde publike. Pas atij vendimi, vendimi i kuvendit nuk është më formalitet, por është kuvendi që vendos nëse i duhet hequr apo nuk i duhet hequr mandati. Kështu që praktikisht gjykata kushtetuese me një vendim të paprecedent dhe me një qëllim të caktuar për të shpëtuar Olta Gjaçkën edhe për t'i bërë ndere Edi Ramës, sepse Olta Gjaçka akuzoi që kishte përfituar nga fonde publike me firmën e kryeministrit. Ishte mbledhur qeveria e Republikës së Shqipërisë dhe kishte pasuruar një prej antarëve. E kuptoj, pra, kështu që më thanë. Për ju doni të thoni dhe kjo e detyroi kryeministrin dhe majorancën që të ndikonte gjykatën kushtetuese, e ndikoi deri aty sa gjykata kushtetuese mori një vendim të paprecedent. U zhvesh. Pra për ju kemi një gjykatë kushtetuese që ndikohet nga qeveria. Në atë vendim absolutisht janë ndikuar, është e qartë që janë ndikuar. Absolutisht, mos themi që janë komanduar. S'ka asnjë dyshim. Okej, pra është marrë një vendim. Është marrë një vendim skandaloz. Kemi një gjykatë kushtetuese, kemi një kushtetut e cila shprehimisht thot që gjykata kushtetuese është e vetmja që vendos mbi papajtueshmërinë e mandatit të një deputeti. E thot kushtetuta, gjykata kushtetuese çfarë bëri? Jela parlamentit. Jela parlamentit. Kështu që çfarë është kjo? Dhe çfarë do të mendojmë që është rastësi që e bëri pikërisht në
në rastin ku deputetja, ish ministre, ishte pasuruar dhe kështë përfituar nga pasuria publike në përmjet firmës së kryeministrit. Pa nuk është rasti. Gjashka, kjo shumë vetëm të kushtetuesja. Pra e kuptova logjikën tuaj. Unë do të flas për ligjin. Unë iku një gjyqtare apo jo, kushtetuesja vetë është një organ që në rastin konkret, në rastin konkret absolutisht, shikoj. Ne nuk mund të shikojmë vetëm gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese është gjitha organet si shteti shqiptar është i gjithë i kapur nga një majorancë e cila kontrollon pothuajse të gjitha pushtetet. Dakor. Ose minimalisht ndikon. Dhe kjo na çon pastaj te debati që kryeministri i fiton zgjedhjet. Atje do shkojmë pastaj. Sepse ka përmirësuar jetën e qytetarëve, sepse jeta e qytetarëve janë më të pasur, kanë më shumë para në xhepat e tyre, apo se mban pushtetin, apo mban pushtetin sepse s'ka zgjedhje, zgjedhja është një formalitet me kapjen e çdo lloj pushteti. Pra për zotin Shehaj, majoranca ka kapur çdo institucion përfshirë dhe gjykatën kushtetuese. Nuk mund të bije dakord me këtë. Jo, unë flas për vendimin, se nuk unë them, ai vendim qartësisht tregon që gjykata kushtetuese i ka shërbyer qeverisë. Është qartë se u zhvesh nga një të drejtë që kisha. Të drejtë që e kishte vetë ajo. Dhe ala parlamenti, ala parlamenti, ala majorancës. Nisim një herë nga konstatimi i faktit të vendimit në mënyrë të njashme për të favorizuar majorancën nga ana e gjykatës kushtetuese, kjo është e pavërtetë, sepse duhet të flasim me një analist të saktë. Unë jam juriste, nuk e kam dot këtë lërinë të dhënit opinione. Por duhet të flas në bazë të fakteve dhe atyre që parashikon kushtetuta e ligjit. Gjykata kushtetuese është funksionale, është e pavarur, ka anëtarë që janë zgjedhur nga tre organet ndryshme: Martese, Kuvendi, Presidenti i Republikës dhe Gjykata e Lartë.